E bona ndryshimin, e bona E bone ndryshimin dhe e fillove karrierën tënde si gazetar. Gazetar, fillimisht punove në një televizion tjetër, tash je në një televizion tjetër. Do të deri më tani ke përvoja në dy mediume, sepse zakonisht i ndrojnë gazetarët mediumet. Mirë se vjen në klubin e gazetarëve, ku është ma mirë shkojmë. Qashtu, Trego ma eksperiencën tënde pastaj në mediume. E pam që je dëshpru në studime, në shkollë, në rini, në çdo herë. Si ishte eksperienca jote si gazetar? Në fakt, se di, unë, do më thonë, karrierën tem nisa në një media tjetër, me një media jo shumë të madhe, po që gjithsesi më dha eksperiencë shumë të mirë, më dha Hapësirë. gjithçka, po, më dha gjithçka. Do më thonë, unë mësova qysh bëhet gazetaria, pse bëhet gazetaria, unë i mora, i vjedha shumë sene, do më thonë, prej atij mediumit, edhe kalova në një media tjetër. Tash është koha dhe momenti, mendoj që duna me se di, unë edhe në market kur shkojmë, na.